lutem shumë se nuk jemi këtu për të bërë debatin. Të gjithë kemi paqartësitë tona. Jo, patjetër. Nuk e kam as për të zhvlerësuar të gjithë. Janë shumë të vlefshme, po edhe për të ecur në lidhje me një pyetje që nuk është bërë, ne vetë thamë që në fillim që do marrim kohë, të gjithë kemi paqartësitë tona, nuk ka rëndësi se origjina e ligjit, ligji ka jetën e saj, Shqipëria ka krijuar një praktik, ata po thonë bazuar në praktikën tonë për të përmirësuar diçka më shumë, jemi nisur dhe ky është një motiv normal, se nuk ka nevojë të merret një model i një shteti të aplikohet në Shqipëri. Megjithatë, që të rrim tek pyetjet, nuk dua ta se këtë debat që do e bëjmë bashkë më vonë, edhe kur të punojmë për si ta përmirësojmë të ligj. Ka pyetje zoti Blushi. Në fakt, dua të shpreh në fillim keqardhjen se të gjithë kolegët para folës kanë për të njëjtën pyetje dhe s'kan marrë asnjë përgjigje. Pra pse lindi nevoja për të ligj? Dhe do ju ftoja me shumë kujdes që të lexoni procesin verbalin e kësaj mbledhje për të kuptuar që s'keni dhënë asnjë përgjigje. Pra, fakti që ju o nuk e dini ose ja u kanë sjellë një ligj për ta prezantuar në këtë komision, kjo është një çështje e cila a diskutim. Megjithatë, një pyetje e parë është, a ka ky ligj fuqi prapa vepruese? Dhe këtu i referohem në enin 37, i cili bën fjalë për çështjet e pronave publike. Pra kur një zyrtar i lartë përdor një të afërm të vet apo funksionin e vet publik për të marrë një pronë publike. Dhe ju me këtë ligj parashikoni që ose e klasifikoni këtë vepër si kundravajtje administrative. Megjithatë, unë dua t'ju marr një rast konkret. Kemi rastin e koleges tuaj, Olta Xhaçkës, e cila ka marrë pronë publike, një i afërm i saj, ka i vendim të gjykatës kushtetuese që nuk e keni zbatuar. Në vijim, si do operoni me këta kolegë që mund të marrin toka publike? Do i dënoni me një gjop? Se bëhet fjalë për kolegë tuaj që janë në nivel oligarkie sot, dhe nuk e ka për gjë të paguaj 2 milion lek gjobën. Pra të vjedh një pronë publike dhe paguani 2 milion lek gjob, a 5 milion lek gjob se keni vënë ju. Pra në të tilla raste grabitja e pronës publike do cilësohet kundravajtje administrative, siç e keni parashikuar ju. Së dyti, shoh që kishte një klauzol për Presidentin e Republikës. Pra e keni futur Presidentin e Republikës në ligj dhe më pas thoni që presidenti nuk është subjekti i këtij ligji vetëm në rastet kur është pjesë e një organi kolegjal. A mund të ma thoni pjesë e cilit organ kolegjal është Presidenti i Republikës? Sepse keni futur përcaktim ligjor. Pra presidentin e përjashtoni nga konflikti i interesit në këtë ligj, më pas e përfshini vetëm në rastet, thoni ju, kur ai është pjesë e një organi kolegjal. Mund të më thoni një organ kolegjal ku është antar Presidenti i Republikës? Pyetja tjetër është, si do veprohet me shumicën e të afërmëve të deputetëve të Partisë Socialiste që sot janë fituesit kryesor të tenderave në Shqipëri? Keni zëvendësministrin e brendshëm, të afërmit e vet kanë kompani të cilat fitojnë tendera. Keni ish deputetin tuaj, Sadria Bazi, familjarët e cilit fitojnë tendera sot. Keni tenderat në Bashkinë e Kamzës, keni tenderat në Bashkinë e Durrësit. Të gjitha fitojnë nga deputet ose të afërm, vëllezër, motra, kunata, apo diun se çfarë, të deputetëve të Partisë Socialiste. Në këtë rast konflikti interesi, çfarë parashikoni ju? Po, jo, dua përgjigje konkrete. Ju lutem. Zoti Blushi përmbledheni pyetjen. Dhe pyetja e fundit, ju ngarkoni e prorin e institucionit për të marrë masa ndaj zyrtarëve, por kur është vetë e prori institucionit, siç kemi rastin e i zëvendës kryeministës, çfarë parashikon ligji? Pra ka përfituar 50 milion euro bakshish. Për ju kjo është kundravajtje administrative, se ligji kështu thotë. Prandaj ju ftoj të bëni pak më serioz me përmbajtjen, sepse më duket është një ligj që ka bërë çat. Ju lutem zoti Blushi, faleminderit për ndërhyrjen. E para, kolegët tona janë nismëtare të këtij projekt ligji dhe pak më respekt për kolegët tona, sepse po sigurisht nuk mund të thuash që është punuar ligji me ChatGPT. Më kupton? Sepse
sepse mua më vjen mirë që ju keni ecë me teknologjinë si parti, por të lutem, ju lutem, Zoti Koreshi e ka fjalën për pyetje, pastaj nismëtar do bëj një përmbledhje se nuk besoj se duhet të investoheni për çdo gjë se do kemi seanca pa fund këtu. Kështu që jo, marrim dhe pyetjet e Zotit Koreshi dhe merrni jepni një përgjigje. Dakor? Tani unë kam dy pyetje konkrete oti, se duhet të sqaroj çik konfliktin interes. E para të nderuara kolege, është se na duket si çuditshëm që shikojmë aty, po pyetjet e mia ishin do ta ju i keni referuar Suedisë dhe Danimarkës. Apo jo? Unë do kujtoj një humor të Fatil Hasës që këtu erdhë dhe janë 100 vjet mrapa në aty dhe 50 vjet anash. Si nuk jemi e kompetent do të arrim. Okej, po u shpresoj që ky ligj kjo e dyta. Tani si do të zgjidhni ju, si ju thoni, dhurata? Pjesa e dhuratës është çdo përfitim, objekt, shërbim, drejt ose favor me blerë materiale dhe jo materiale. Tani pjesa e parë është kur të vjen dikush e do të qeras e thot po t'jep kafen atje dhe thot atë keqe ti, hallalla të fjalimi që bëre dje, edhe t'jep dhe i kafe. Masa ditësh e gjeme në vend tjetër thot jo, ky do përjashton se është konflikt interesi. Këtë keni parashikuar? Për shembull, unë dje më ka dhuruar shoku im 200. Tani do ta vjen ta pyesin këta që më ka dhuruar 200 si deputet apo si Semir. Këtë e keni parashikuar ligj? Dhe kam një pyetje të fundit o Ulsi. Tashi konflikt interesi, për shembull, gruaja nuk do të shkojë me mua, po do të shkojë me deputetin që jam unë. Tani do të konflikt dhe këtu do hym? Po shku krevat. Thot gruaja do me deputetin. Po të lëdashi. Se do të jemi të dy zyrtar. Atë ç'është konflikti interesi me zyrtarës, ku se shkoj? Të lëdash janë bën liçi këto. Po të lutem tani se ky lloj konflikti interesi si do të deklarosh ka pyetje në formular për këtë formular. Tu e kish more. Po jo, formulari do dalë me aktet fshit ministrave, po ka pyetje për këtë, do e plotësosh. S'ka pyetje për këtë, mos e plotëso. Zonja Bylykbashi. Faleminderit nderuar kryetar. Në raport me I lutem për të dy kolegët, zonja Bylykbashi, të lutem zoti, për të dy kolegët përgjigje për pyetjet që kishin. Në raport me çfarë shpreu zoti Blushi, sigurisht që nuk bën fare surprizë sepse zoti Blushi, duke qenë se është i mësuar me shkrimet që I vinë në çdo rast, mund ta qasi që edhe eksperjenca dhe puna e tjerëve bazohet në shkrimet të ardhura apo të gjetura gati, por përveç kësaj nuk kam asgjë për t'i kthyer përgjigje sepse pjesa tjetër nuk ishte të bënte fare me thelbin teknik të projektligjit për cilin jemi duke diskutuar sot. Ndërkohë që përgjigjet politike do t'i japim në seancë plenare, zoti Blushi mos u shqetësoni. Ndërkohë që në raport me zotin Koreshi, në fakt zoti Koreshi ndjes ne sqaruam një herë për kufizimin në raport me dhuratën dhe dham, megjithatë unë mund ta përsëris, kur është bërë për kufizimi, sigurisht që ka qenë dhe një rekomandim I përfshirë I Bashkimit Evropian për kufizimin e dhuratave, por nuk ka qenë ky qëllimi, pra nuk është ky interpretimi që I bëhet normës. Kjo ka të bëjë me përfitime të një natyre që janë të konsiderueshme dhe që lidhen drejt për drejt me ushtrimin e funksioneve, ndërkohë që besoj që pjesën tjetër ju e kishit përbatut siç e thoni gjithmonë. Faleminderit. Po faleminderit zoti Koreshi, ju lutem njoftoni deputetët të vinë në sallë